ku ka ujnë banesa tona. Sidomos gjatë beharit s'ka fare ujnë, nuk vjen. I tërë fshati, i tërë fshati. Më dy minuse pas esh, lagja e hoxhajt. Esh më kritike që s'ka 5 vjet pa ujë. Që nuk vjen ujë fare. Si e keni zgjidhur problemin në këto 5 vjet? Problemi me pus. Me pus. Asgjë tjetër, ku do vesh më? Vetëm me pus. Taksa tatime për bashkinë. Po, paguan të tëra. Të tëra njëm një. Po kur s'keni ujë? Do t'i paguash ç's bën. E jeni dëruar. Do t'i paguash. Në banesat tona, sidomos në lagjen Hoxhaj, po bën 5-6 vjet pa pik ujë. Gjiku ka iku ladi, e deri më sot nuk ka pik ujë në Hoxhaj. Në Hoxhaj e flasu. Linja e ujtë në fshatin tonë ka ardhur para 90-s. Dhe ka vazhdon dhe sot vi. Kurse neve që e bëjmë këtë problem, e bëjmë për arsye se ne si lagje nuk kemi ujë. Po bëjmë 5-6 vitesh, që tek ne nuk vjen ujë fare. Dhe nuk themi se mungon linja ish, po ujtë vjen dhe një farvandi dhe presin dhe ikën ku ka punë e tia. Për ne si lagje, do thënë, ne për ujë vojmë, që që drejta. Si e kini zilu problemin e ujtë? Problemin e ujtë, unë familjarisht kam dy puse, një këtu dhe një në fushë. Ai në fushë është 1 kilometër larkë, e sëllin të andej kur ka, dhe nga këtu të lartë të shpia ime prapë me pomë tjetë, me dy pomba. Ta shi këta thajen, do me në janë puse të berë me kra, nga 10-12-13 metro. Sidomos kriza e si vjetë të thatsiris ka berë të veten. Dhe për ujë, puse të janë thajë këtu ka 3-4 muaj që se nuk e punojmë.